Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese. Balanca sociale dhe gjinore. Jam grua. Të dashur miq, takimi ju në sotëm përkon me emisionin e parë Jam grua për vitin e ri 2021. Jemi mësuar që çdo të premte të sjellim tek ju një personazh që ja vlen. Ja vlen se ja ka dalë në jetë dhe profesion për shumë arsye. Për potencialin që bart, për mbështetjen që i është dhënë, për këmbgulen pa hequr dorë që gjërave të shkojë deri në fund etj. Pra çdo javë nga një personazh, hera erës edhe ndonjë temë aktuale për diskutim. Ndërsa sot kam zgjedhur të jem vetëm në studion e Jam grua, të bashkëbisedoj me ju vetëm unë, me të gjitha mendimet e mia apo ndjesitë e mia që lidhen me personazhet e këtij emisioni ndër vite. Natyrisht që përtej xhamit të studios ndodhet Redi, bashkudhëtari i emisioneve të mia prej shumë e shumë vitesh. Ndaj jo vetëm juve, por edhe Redit ju uroj një vit të mbar plot shëndet dhe gëzime. Por ndoshta dhe s'dua të jem me ty. Ky qiell gri në shpirt ka gjaku. Në nisje të këtij emisioni më vinë ndër mend disa vargje të thjeshta krijuar nga personazhi i parë i këtij cikli, Drita Çomo, e cila u nda nga jeta në një moshë fartëre, vetëm 23 vjeç. Në fatin e saj të trisht, 45 vjet më parë, ajo do të shkruante në ditarin e saj:
ndoshta jemi tepër romantike, ndoshta fluturojmë në përret. Do të thahen ndoshta edhe ëndrat, nga i ftohti shekulli 20. Po s'ka gjë, do mbeten në kujtesë. Aq të kaltra ëndrat, aq të brishta. Mituria në përto do mbes, do na ngro viteve të hirta. Zdip se më kujtua sot teksa hidhja skenarin e këtij emisioni. Ndoshta e lidha fatin e saj të trisht me këtë vit të pazakont që lam pas. Në përditët e saj të zymta, drita qomo kërkonte lumturin, dhe për lumturin shkruante. Ajo është diçka e çuditshme, më e pakapshme se një ëndër. Të vjen atëherë kur se pret, gati e panjohur, gati e pa emër. Endemi gjatë dhe e kërkojmë. Si të kërkonim një planet të ri? Ajo vërtitet rreth nesh, dizëllon. Herë shuhet e herë ndrin. Ndoshta prandaj e duam kaq shumë. Atë të përkohshmen, se fare kot mund ta humbësh, po që ta gjesh është tepër e zorshme. Në një ditë si kjo më vjen ndërmend se kam lexuar diku që krijesat njerëzore, të trishtuara thellë, tradhtojnë vetveten kur janë të lumtura. Ato kanë një mënyrë të veçantë për ta kapur lumturinë, thoshte Nietzsche, sikur duan ta shtypin dhe ta mbysin nga xhelozia, sepse e din shumë mirë se ajo do t'ju ikë. Pa dashur, ju referova një filozofi në këtë ditë. S'di sepse në ditë të tilla thras në ndim filozofinë. Ndërkohë që menjëherë më vjen ndërmendje që ajo pra filozofia ka vite që nuk ka më atë rëndësi që ka pasur dikur. Me keqardhje e them këtë, pasi mendoj që pa filozofi, njeriu nuk di të mendoj. Është ajo që e mëson se si mund dhe duhet të mendoj. Ndonse, filozofi është një njeri i cili vazhdimisht bën, shikon, dëgjon, dyshon, shpreson, ëndron gjëra të jashtëzakonshme, i cili preket nga vetë mendimet e tij, si nga jashtë, si nga lart, si nga poshtë, si nga lloji ngjarjeve dhe i goditjeve të rrufeshme të tij, sepse ai vetë është ndoshta një stuhi e cila ecën e mbarsur me rrufe të reja. Një filozof, është një qenie që shpesh ikën nga vetja, që shpesh ka frikë nga vetja, por është tepër kureshtar për të mos u kthyer përsëri gjithmonë tek vetvetja. Emi që jemi këtu tek filozofia në këtë emision të parë për këtë vit, më vjen ndërmend një nga personazhet e këtij cikli, pedagogja e Fakultetit të Shkencave Sociale në Universitetin e Tiranës, jo aq mediatike, profesore asociuar Merita Xhumari. Profesoresh Merita ka studiuar filozofi, por pas viteve 90 ajo u specializua për politikat sociale dhe politikat publike në Departamentin e Shkencave Politike në Fakultetin e Shkencave Sociale të Universitetit të Tiranës. Dhe ndërsa e pyesja rreth filozofis, dhe këtë cilën ajo ka studiuar, rreth rëndësisë së filozofis, duke shprehur pak kënaqësinë time rreth tendencës për ta minimizuar lëndën e filozofis në shkolla, Merita më tha. E di çfarë më kujtove tani? Është periudha e vitit 1995, kur fakulteti i shkencave politike ishte mbyllur që në 92-shën dhe u hap fakulteti i shkencave sociale me një deg sociologjie, ku brënda kishte një ori për filozofin, por që nuk jepej si një diplome, veçan diplome e filozofis, me degët e punën sociale, dhe që pikërisht në atë periudhë kohë, unë u riftova përsëri në fakultet të vazhdoja mësimdhënien me lëndën e politikave sociale. Dhe i pari kualifikim që kam bërë për këtë fushë ka qenë në Universitetin e Edimburgut në Skoci në nëntor të vitit 1995 dhe aty çfarë pash ishte në mes të Universitetit të Edimburgut, në mes të një shteti si Britania e Madhe, e cila njihet në Europë si vendi më liberal, i drejtuar nga një filozofi shumë liberale, në një të premte në ato një muaj që ndonja unë, dhe ku çdo të premte mbas dite atje kishte lektor të ftuar që bënin leksione të hapura nga gjithë bota. Vjen një profesor nga Universiteti Oxfordit dhe mban një leksion për rëndësinë
e filozofisë së Marxit dhe metodologjisë që ai kishte përdorur për të analizuar shoqërinë kapitaliste të kohës së vet në veprën kapitali dhe se si ai duke analizuar këtë rast, shprehte konsideratat e tij dhe vlefshmërinë e kësaj metodologjie për t'u aplikuar sot në analizën e shoqërisë së sotme të mbështetur në ekonominë e tregut. Pra me këtë doja të theksoja se jo gjithçka që thuhet e bëhet duhet marrë shablon. Gjëra duhen parë në kontekstin e tyre, në realitetin e tyre, në kohën dhe vendin që janë thënë dhe bërë. Çdo individ duhet të jetë i lirë të mendoj, të veproj, të krijoj, si dhe të sillet e të ndërtoj jetën e tij. E me që preka lirinë e individit, më vjen sërish në ndërmend një ndër personazhet e shumta të këtij cikli, siç është Klara Buta, gazetare prej 25 vitesh në BBC dhe në RFI, në Radion Internacionale Franceze, por që njihet edhe si eseiste dhe romanciere. Në shkrimet e saj, ajo i mëshon fort lirisë së individit. Duke pyetur për Klarën, një duke lexuar në internet, ajo që ju cilësonte tek gjithë secili, por dhe tek materialet që lexova, ishte pikërisht ajo që i mëshoni fort lirisë së individit. Dhe kjo më bëri shumë përshtypje. Ka ndonjë arsye të veçantë që ju, si thua, e theksoni këtë pjesën e lirisë? E theksoj sepse kam, domethënë, jo vetëm gjatë leximeve, që asgjë nuk është e vlefshme në krimin letrar, nëse është e shkruar pa liri ose është e shkruar në ndikimin e diçka e tjetër që nuk vjen nga brenda, por që vjen qoftë nga regjimi, që mund të jetë propaganda ose justifikimi i disa shkrimtarëve për momente të caktuara të jetës tyre. Të gjitha këto e pengojnë një krim që të jetë superior, që të jetë vërtet diçka që ka një vlerë të mirëfillt. Ja ke arritur asaj lirie që e përfituron? Çdo ditë punoj, edhe këtë e kam thonë shpeshherë nëpër intervista, sepse ajo që shpeshherë njerëzit nuk e kuptojnë është se të lindësh në një vend të lirë nuk do të thotë që ti jesh automatikisht i lirë. Mos është këtu brenda autocensura? Autocensura është nga censurat më të tmerrshme, sepse është që ushtron dhun mbi vetë individin. Dhe autocensura është nga gjërat më jo legale, do më thonë është një krim që njëri u kryen dhe i vetës. Sa e lirë mund tjetë një grua? Në rrath të parë një grua, dhe këtu po vje dhe ke emisioni juaj, tema jam grua, unë du të përkufizoja vetën time jam individ. Më duke sepse sikur në gjithë ekzistencën time kam luftuar kundër të qenit grua, sepse në mënyrë nënkonsciente kam parë që gruaja në një farë mënyrë ose në një tjetër shihej si qenie inferiore. Dhe më kujtohet edhe sot qesh që vitet e para kur kam punuar në radio, kam vënë syze, 0.5 kisha dhe nuk isha nevojë fare për syze, po vetëm që domethënë ta fshija pak fytyrën, ose edhe në shkollë të mesme, nga që shpeshherë mund të atribuoni që vola një vajzë e bukur edhe i ka notat se është e bukur, nuk dija çfarë të bëja që mos isha e bukur. Më thon këtë feminitetin që ndofta shumë femra mund ta përdorin si arm, nuk po shkoj në ekstremin tjetër që ta përdorësh si pushtet provokime ose pushtet seksual, nuk po flas për këtë kategori që nuk e quaj morale, por edhe faktin që do të thon ti jesh grua, kur më përkufizoni dhe më shiftin si grua, e ndija si fyerje. Por në një stad të dytë kam zhvilluar, domethënë, një lloj identiteti femëror që nuk dua ti mëshoj pamjes, ti jap pamjes të luaj rolin e parë, megjithëse si çdo femër e dua të bukurën, por kryesore është që di shpreha jashtme e individit të jetë shpreha e brendshme e individit. Ndryshon gruaja franceze nga gruaja shqiptare pikërisht në këto kornize? Gruaja franceze ndryshon nga gruaja shqiptare aq sa një individ francez ndryshon nga një individ shqiptar, sepse janë shkolla të ndryshme dhe nivele të ndryshme qytetërimi. Mund të them se personalisht tek unë ka ndikuar shkollimi dhe qytetërimi francez, të cilit jam shumë mirë njohës, sepse ka dhënë individin që unë jam sot, megjithëse nuk e kam abandonuar backgroundin tim shqiptar, por gruaja franceze
por më tepër intelektualja franceze është shumë e ndryshme për shumë nga një tjetër intelektuale që mund tjetë italiane, nuk e lë të shprehet feminitetin e saj. Do më thonë që me 67-ën, me barazinë e sekseve dhe me lirinë seksuale në Francë, po ta shifni edhe në veshje, gruaja franceze është më e përkor, me ngjyra më pak të shkëlqyshme. Unë sa herë që vija në Shqipëri direkt nga radioja dhe që vija në ekipin e uaj për të mbuluar zgjedhjet, gjëja e parë që më thoshte nëna, më thoshte pse e veshur kaq keq? Çfarë ke ndruaj këto rroba? Më thon kjo tregon që ka një stil francez ku feminiteti nuk shihet si një vlerë që duhet ta vësh përpara. Bile nganjëherë edhe tallen pak me këtë feminitetin e shumë të theksuar. Kësaj bie që ka vështirësi ti jesh grua në Francë. Më pak se në vendet të tjera, por këtë po e them si evolucion ose themi si evoluim i perceptimit të grave franceze për veten. Domethënë, ku ka një feminizëm që është i ndryshëm nga feminizmi për shembull amerikan, ka një feminizëm që tenton në barazim të skajshëm të gruas me burin në të gjitha fushat, qoftë në anën intelektuale, qoftë në jetën private, qoftë në seksualitet, në familje. Në familje barazitja zakonshme, mund të them që jashtëzakonisht i barabartë buri me gruan, të gjitha detyrat e shtëpisë janë të ndara. Kur flitet për gruan dhe për atë pjesë të lirisë së gruas dhe për atë pjesë të rolit të saj në shoqëri, kam përshtypjen që shumë e vështirë të ndryshosh një traditë të tërë. Është shumë e vështirë, por nuk është e pamundur, sepse dim që njerëzimi ka kaluar nga shumë faza, ka pasur dikur matriarkat, pastaj u bë patriarkat, dhe duhet të themi që shoqëria aktuale e këtij shekulli është një shoqëri maskuliste, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Domethënë, edhe pushteti politik, po edhe pushteti mjekësor, të gjitha pushtetet, edhe pushteti ekonomik janë pushtete maskuliste. Për shembull, ndoshta ju do të çuditeni po t'ju them që dhe fakti që imponohet për shembull në perëndim që gjatë lindjes gruaja bën një epidurale që të mos i djej dhimbjet e lindjes, ka rryma që thonë që është një vendim i këtij pushteti maskulist, sepse femra që kalon dhimbjet e lindjes kalon nga një sprovë jashtëzakonisht e madhe fizike dhe del shumë e fuqishme mes kësaj sprove. Dhe meshkujt kanë frikë nga kjo. Dhe do t'ju citoja për shembull një autor amerikan, William Golding, i cili në Lord of the Files ka thënë që mendoi se është çmenduri që gratë pranojnë të jenë të barabarta me burrat, ato janë superiore kundrejt burrave. Dhe pikërisht është kjo frikë që kanë nga energjia e zakonshme e gruas që e mbajnë në këtë status. Po, në qoftë se gruaja do të ketë barazi totale me burin, do të shprehet në të gjitha fushat në mënyrë të jashtëzakonshme dhe njerëzimi do të çuditet nga ajo që do të sjellë gruaja. Ne, për shembull, që mund të thuhet kemi më shumë patriarkalizëm se sa kanë vende të tjera, por mos harojmë që ne kemi mbretëreshën Teut, e cila njihet që në antikitet. Kemi për shembull individ si Nën Tereza. Të gjithë këta ose Shote Galica për shembull që është ajo gruaja burresh që edhe është promovuar shumë atëherë nga regjimi, por duke lënë më njëanë gjithë ato shtesat e tjera, është e vërtet që ajo ishte një grua lider. Dhe e vërteta në gruan shqiptare që është bërë lider, është lidhur gjithmonë me mungesën e burit. Sepse mbretëresh Teuta u bë lider kur vdiq, kur nuk qëronte më agroni. Nën Tereza u çlirua nga patriarkalizmi shqiptar sepse shkoi në një vend ku nuk ishte në kuvend nuk ishte më pushtet të gruas ose të burrit. Por po të futesh hollësisht, gruaja shqiptare është të shprehur kur ka munguar prezenca maskullore edhe në familje. Ose është detyruar të bëhet virgjëresh e betuar, pra të veshë petkat e burrit që të imponohet në shoqëri. Pra, ka një patriarkalizëm shumë të fortë shqiptar, që ende është në mentalitet, që gruaja s'duhet të ketë burrë, sepse edhe kur është ajo që e drejton familjen, gjithmonë të nxjerrë burrin përpara, sepse po të dali gruaja në mentalitet ulet burri. Në radhë të parë kjo duhet të ndryshojë mendojnë në Shqipëri.
Në këtë udh të vlerësimit të gruas shqiptare, qëndron edhe një ndër zërat më mbështetës apo në mbrojtje të grave shqiptare, juristja Edlira Çepani. Unë besoj se gruaja shqiptare është një heroinë për t'u admiruar në çdo aspekt të mundshëm dhe të imagjinueshëm. Siç e tham, kam jetuar në vende të ndryshme të botës. Nuk kam parë asnjëherë gra aq sakrifikuese, aq të përkushtuara dhe aq të kompletuara, ose më saktë me ambicien për të kompletuar siç e kanë gratë shqiptare. Domethënë këtë gjë nuk e them vetëm unë, e thon edhe miqtë e mi që janë jashtë, sa herë kanë njohur gratë vajza shqiptare e kanë thënë që ju jeni shumë bravo, jeni shumë ambiciozë, i bëni të gjitha ndaj këtij, por nga ana tjetër shoh gra shumë të ngarkuara. Sepse pikërisht këto standardet e larta që u ka vendosur shoqëria, mungesa e mbështetjes që kanë nga shoqëria, jeta në një mentalitet që i shtyp dhe që nuk i lë të ecin përpara me forcat e veta, ka bërë që të jenë gra të cilat janë të ngarkuara si psikologjikisht ashtu edhe fizikisht. Një grua shqiptare duhet mbaj veten, ndoshta s'është vetëm për gratë shqiptare, por mua më duket si më e rëndë në Shqipëri. Duhet mbaj veten, duhet mbaj familjen, duhet të ketë një karrierë të mbaj familjen ekonomikisht, duhet të jetë gjithmonë me përgjigjen e duhur. Pra, ka një ngarkesë shumë të madhe, një presion që i bëhet gruas shqiptare nga të gjithanshëm. Dhe pikërisht prandaj, sa herë që unë shoh gra që ja dalin, edhe që janë të gjitha gratë, sa herë që shoh gra që mundohen për të ecur përpara përtej gjithë këtyre presioneve që janë shumë të fuqishme, edhe për neve që jemi këtu, ka pafund presione nga të gjitha anët. Për mua janë modele të jashtëzakonshme frymëzime. Edhe pikërisht prandaj kemi krijuar edhe një nismë që quhet gra që frymëzojnë në rrjetet sociale, sepse nëse ka një arsye për cilën unë zgjohem në mëngjes dhe vazhdoj këtë punë prej kaq shumë vitesh, është frymëzimi që më japin gratë dhe vajzat për të vazhduar më tej, sepse e shoh që ka mundësi për të vazhduar më tej, ka nevojë për mbështetje, ka një potencial të jashtëzakonshëm grave dhe vajzave shqiptare, jo vetëm këtu ku jemi ne në nivelet vendimtarëse, në nivelet larta të politikës, janë kudo që i sheh dhe i takon. Dhe un kam patur një dëshirë gjithmonë shumë të madhe, ndoshta edhe të ushqyer pak edhe nga i mat, që të mos qëndroj vetëm në nivellet caktuara, edhe në vendet caktuara, po të shkoj dhe t'i shoh vet njerëzit dhe t'i prek vendet me dorë. Dhe duke njohur njerëzit, duke njohur gratë e vajza në zonat rurale, të cilat kanë kapacitete të jashtëzakonshme, sens të sakrificës të jashtëzakonshëm dhe gjërat mrekullueshme mund të bëjnë atje, ti kupton që ka shumë nevojë. Ato kanë shumë nevojë të mbështesësh dhe kanë shumë nevojë që ti të bëhesh zëri atyre që s'kan zë. Dhe sa më shumë ta ndjesh këtë gjë, aq më fort bëhet zëri. Dhe pikërisht prandaj kjo është arsyeja që është rritur pak edhe aktivizmi ndër vite, sepse ti e kupton që ka shumë akoma më tepër nevojë për zë dhe mundohesh me aq sa ke në dorë, se nuk kemi gjëra të mëdha në dorë, ti ja për zë atyre. Edhira, krahasuar me vendet e tjera të Evropës, po themi, në cilat nivele gruaja shqiptare ka më shumë dallim? Unë do thoja me pjesën e vedishmëris për të drejtat e veta. Dhe kjo është një pjesë më shumë e grave dhe vajza, për në fakt është pjesë e populatës në përgjithsi. Nuk jemi të edukuar, të jemi të vedishëm për drejtat që kemi dhe për mënyrën se si ato duhet zbatohen. Që kur jemi të vogla, neve gratë dhe vajzat në edukojnë që pastrojnë mirë, të regulojnë mirë sepse do shkojnë të burri. Ndërkohë edukojmë burrat dhe djemt që të mësojnë mirë, të studiojnë mirë sepse ata nesër do të kenë një punë. I edukojmë me këtë presionin që janë ata që duhet ta mbajnë familjen, dhe nëse nuk arrin ta mbajnë familjen e tyre, janë burrat dhe djemt të dështuar. Nga ana tjetër, i ushtrojmë presion grave dhe vajzave që të mos ta ngrenë kokën për drejtat e tyre, të mos kërkojnë më shumë në jetë nga karriera e tyre, nga familja e tyre, mos ta ngrenë zërin kur dhunohen. Mos ngren zërin kur duan të punojnë, por nuk lejohen as nga familja, as nga bashkëshorët e tyre, sepse ç'është kjo që të punojë një grua dalje jashtë shtëpie. Të mos ngren zërin kur qoftë politika qendrore, qoftë politika lokale, ua bëjnë të vështirë rritjen e fëmijëve të tyre dhe t'i kalojnë këto padrejtësi sikur nuk kanë mundësi për të bërë asgjë dhe nuk kanë një zë.
Kështu që të gjitha këto gjëra unë them se pengojnë në një farë mënyrë fuqizimin e grave dhe të vajzave, dhe prandaj është një moment shumë i mirë kur shumë njerëz po marrin vetëdijshmëri për drejtat e tyre dhe po kuptojnë që kanë një zë, që kanë një mundësi për një jetë më të mirë. Si është edhe perspektiva me tyra? Kemi ne një strategji të mirë ndërtuar pikërisht për të drejtat e grave? Jo. Nuk, domethënë strategjia është bërë shumë, nisma është bërë shumë, unë do të thoja që akoma nuk janë të bashkërenduara në mënyrën e duhur, nëse flasim në nivel të politikë bërjes. Do të thosha që shoqëria është ende shumë agresive ndaj grave dhe vajzave, të cilat duan të ecin përpara, dhe që mentaliteti është akoma shtypës ndaj grave dhe vajzave, edhe për ato që janë në nivel të jetesës rurale dhe të jetesës jashtë rrethit të qyteteve të mëdha, por edhe për ato që janë qytete të mëdha dhe për ato që janë vendimarrje. Shohim një grua që është në karrierë dhe gjithë njerëzit e shohin si një grua që ka lënë fëmijët e saj në shtëpi dhe që po bëm shumë gabim që po punon. Ndërkohë shohim një burrë që është në karrierë dhe themi bravo se ai po mban familjen. Ky koncept është një koncept që të vret dhe që të dekurajon që të ecësh më tej. Dhe ka pasaj pafund problematika të tipit që shtypje të mentalitetin me stereotipet caktuara gjinore edhe për sa i përket profesionit, edhe për sa i përket dëshirave për jetën. Nuk bëhet ky profesion se ti je grua, ti duhet bësh një profesion caktuar, ti je burr, ti duhet bësh një profesion caktuar. Dhe për shembull ne kemi ndërmarrë disa nisma që kanë qenë shumë interesante me të rinjt, që thoshin unë jam një djalë dhe jam babysitter. Unë jam një djalë dhe jam parukier. Unë jam një grua dhe jam inxhinier elektronike. Unë jam një grua dhe punoj në ndërtim. Pse të mos ketë mundësin çdo njeri të mendoj i lirë dhe të veproj i lirë për te gjinisë. Gjinia është një ndasi biologjike të cilën Zoti e ka bërë me sensin fizik të ndryshimeve. Shanset e barabarta duhet jenë për gjithë, për te gjinisë, për te moshës, për te pak të nuk kështu e besoj. Jam grua. Të dashur miq, jemi sërish në studio me emisionin Jam grua, të parin për këtë vit që sapo ka nisur. Të ardhur nga një kaluar izolimi rreth 50 vjeçare, ne vijojmë të mendojmë se defektet tona, të meta tona apo gabimet tona janë një fenomen vetëm shqiptar. Por në biseda me gra që e kanë ndërtuar jetën e tyre jashtë Shqipërisë, ne kuptojmë që ka fenomene tipike shqiptare, por ka edhe fenomene të njëjta për të gjitha gratë kudo që ato ndodhen. Ndaj dhe një nga pyetjet tona në emision me këto gra ka qenë gjithnjë se nga ndryshojnë gratë shqiptare me ato në vende të ndryshme të botës. Për shembull, motivuesja Shpresa Rupar, që jeton e punon në Sloveni, i është përgjigjur kështu kësaj pyetjeje. Gratë slovene janë fantastike, e ndihmojnë shumë njëra tjetrën. Janë shumë të hapura, sidomos në këto vitet e fundit që flitet ai shumë për zhvillimin personal, për psikoterapin, janë shumë të hapura me njëra tjetrën dhe ndihmojnë njëra tjetrën. Dhe në disa grupe që kam punuar unë me to, të gjitha thonë, deri dje, kujtoja se kisha vetëm unë këtë problem. Ndërsa tani që po flasë, kuptoj që kanë gjithë dhe ndihem më mirë. Ka pasur disa prej tyre që thonë, kam menduar të bëja vetvrasje, por po e shoh që nuk jam e vetme në këtë ujra. Dhe duke folur, hapur për problemet që kanë me njëra tjetrën, kuptoj në grupe më të vegjër, i japin një suport fantastik dhe kjo gjë për shembull nuk e shoh në Shqipëri. Të paktën me aq marrëdhënie sa kam unë, ndoshta juve që jetoni këtu mund të keni tjetër. Si nuk janë aq të hapura gratë me njëra tjetrën sa i përket çështjeve familjare apo personale? Jo, më shumë nuk ka nevojë për çështjet familjare më shumë se sa ato ndjenjat e brendshme, sepse të gjithë kemi ditë të këqija, ditë të mira. Këto mund të jap këtu numrin e vetvrasjeve, për shembull. Slovenia ka qenë një nga vendet me numrin e vetvrasjeve më të mëdha deri para 10 vjetësh. Hynte me Suedin, me Finlandën, ndërsa sot, pas 10 vjetësh, është ulur numri në mënyrë drastike. Në qoftë se para 10 vjetësh kishte vetvrasje mbi 700 veta në vit, në vitin 2016 janë vetëm 77 gra kanë bërë vetvrasje, pjesa tjetër burra, numri total 381. Për vetvrasje. Dhe kjo me punën që punohet shumë për emancipimin e gruas dhe për zhvillimin e gruas, kanë goxha organizata dhe kjo suporti që japin njëra tjetrës. Po familja shqiptare ndryshon nga familja slovene? Luftrat për jetën janë njësoj. Janë njësoj nga do.
Vetëmi ndryshim është sepse të paktën në familjet slovene kanë pasur gjithmonë pronën private, ka qenë gjithmonë e tyre. Mm-hmm. Dhe ka ecur zhvillimi brez pas brezi. Edhe nëse ndodhen sot për shembull brezi i ri, mm-hmm. pa punë, u kanë krijuar si thua brez pas brezi diçka që mund të mbijetojnë. Kanë shtëpi private të tyre, kanë edhe hapësirë më shumë se ndërsa në Shqipëri normalisht do lindin konfliktet më shumë sepse jetojmë të gjithë në apartamente të vegjël. Jetojmë dy motra, dy vëllezër, prindrit, vjerri, vjera, ndërsa këto probleme ata nuk i kanë, pikërisht sepse është kjo hapësira fizike që u jep mundësinë të mos arrin deri te konfliktet e vështira. Ndërsa po të shohim nga ana tjetër lufta me problemet e varësive të ndryshme të alkoolit, kanë goxha probleme. Kanë probleme me bigjozit, po kanë dhe këto probleme, por ata kanë nuk i kanë kështu si në çdo cep tek neve, por aty bëhet fjalë janë shkatëruar familje me shumë të mëdha që kanë humbur gjithçka. Sepse janë kazinot. Sigurisht që do të kenë sjell divorce. Po, patjetër, divorci është gjëja e parë që vjen në këto raste, por që nëse në fëmijët dhe gruaja ngelen pa shtëpi, domethënë edhe ai divorci nuk është zgjidhja më, por që vjen më shumë edhe tek vetvrasit pastaj. Domethënë, pak a shumë kanë dhe ato problemet e tyre, ndoshta të një stili tjetër, por brenda familja. Po shkalla e punësimit e grave si është në Sloveni? Domethënë familjet kanë dy forcat në punë, edhe burrin edhe gruan? Në përgjithësi po, por megjithatë në vitin 2008 pati një problem goxha të fuqishëm në Sloveni, ngelën thuajse 160.000 veta pa punë sepse falimentuan shumë firma. Kjo preku stresin e ulët, ata që punonin në fabrika me rrogat më të ulta, në përgjithësi, domethënë këta. Gratë dhe burrat së bashku. Gratë dhe burra së bashku. Biles kishte edhe raste që grua dhe burr punonin në të njëjtin fabrikë. Megjithatë, duke u mbledh disa organizata jo qeveritare, sidomos duke punuar me gruan, i dhanë një forcë tjetër. Dhe sot është zhvilluar shumë zejtaria, që mund të themi, puna e dorës. Për shembull, shumë gra që ngelën atë periudhë thon tani, ky ishte një bekim që ngelën pa punë nga fabrika. Sepse fillova të bëja atë gjë që më pëlqente, kam qef të bëj biskotat dhe i japin shumë përparësi bli lokale. Dhe kam filluar në një farë mënyre të bëhen dhe njerëzit të vetëdijshëm, që më mirë të blej një, pavarësisht se mund ta paguaj më shumë, sepse ndihmoj një familje, mund ta blej sasi më pak, por sepse është punuar, po është punuar, është një punë 10 vjeçare për këtë. Ndërsa Zyrafete Loshaj, që jeton dhe punon në Suedi, ndonse është një grua emigrante atje, ndjehet e barabartë me gratë suedeze, po për këtë i është dashur të punoj fort, duke dëshmuar edhe njëherë për aftësitë dhe forcën që karakterizon një grua shqiptare. Nëse marrim përgjithësime, gruaja emigrante mendoj që duhet luftoj shumë që ta mësoj gjuhën, të integruhet, kurse gruaja suedeze i ka gjitha. Një kjo. Po. Dhe kjo është e natyrshme, sepse kjo duhet jetë dhe për burrat, sepse sido që tjetë, të duhet gjuha, të duhet integrimi, të duhet gjithçka për të qenë barabartë në kuptimin e shanseve. Po. Por pasi ke arritur gjuhën, pasi ke arritur shkollimin, ka dallime midis një gruaje emigrante dhe një gruaje suedeze? Unë nuk mendoj që ka dallime. Kolegët e mia janë suedeze dhe unë i kam shoqe ato, i kam kolege, po edhe i kam shoqe. Kështu që nuk bëj dallim shumë të madh. Ndoshta i vetmi dallim është që unë ndoshta di me çmu ato nivelin ku unë kam arrit. Në krahasim me ato, për shkak se unë kam pas sakrifica të mëdha për të arritur aty ku jam sot. Kjo është dallimi, mendoj. Përndryshe, nuk shoh dallim shumë të madh. Po nisna nga vetvetja, mirë po ka probleme të ndryshme, sepse ka njerëz që nuk, ndoshta gratë të cilat nuk kanë pas shumë bazën e ulë të arsimit, edhe nuk kanë pas mundësi të e kanë marrë një punë thjesht edhe nuk janë integru ku me ditë sa në aspekt social. Po, punën e marrin që atë punë e bajnë me zel, me përkushtim edhe pastaj e vazhdojnë jetën e tyne. Nuk kanë mujtë amsojnë gjuhën atë nivel që të komunikojnë edhe të jenë ma social, të jenë ma të angazhum në strukturat e shtetit. Pra i pengon gjuha? I pengon gjuha, po. Ju më thatë që kam bërë shumë sakrifica.
sakrificat të llojit, cilat janë sakrificat që duhet të bëjë një grua e ardhur nga Shqipëria për të qenë barabartë me gratë suedeze? E para është gjuha. Po. Pastaj është rrjeti social. Dikush kanë atje nuk i të njohur. E ata duhet t'i krijosh me kohë, me gjuhë, po kur nuk e din gjuhën, nuk mund t'i krijosh. Kështu që gjuhën duhet t'a mësosh. Dhe ju si keni sakrifikuar për t'a mësuar gjuhën? Sa këm shku në Suedi, kur shkova në Suedi, ishte një gjuhë që nuk, thysha, si nuk ka një ngjajshmëri me anglishten, për cilën dija pak kisha njohuri, si nuk ka pak ngjajshmëri me anglishten, edhe mendoja që në bazë kësaj gjuhe, në bazë të anglishtes, do të mund të komunikoja, nuk mund t'i daja fjalet nga njëra tjetra, kur dëgjoja gjuhën suedeze, nuk mundajshin ato fjalet në kokën time, nuk disha asgjë, ishte shumë e vështirë, edhe fillova të shkoj në shkollë, edhe të mësoj gjuhën suedeze, me një ambicie jashtëzakonisht madhe, i mbarova të gjitha shkallët e gjuhës dhe fillova edhe studimet atje. Kështu që po du ta them që edhe pse isha kompetente, edhe pse isha gjeologe, isha kuadër nga Kosova, unë aty kur hyra në klasë gjuhës u barazova me gjithë. Pavarësisht çfarë bazë kishin. Unë diva keqë se mu doke që ka bëna deri atëherë une. Duke si kur e filloj nga zero. Si kur e fillova nga zero. Edhe në atë mënyrë do të thëtë u dashke shumë forcë, shumë ambicje, shumë përkushtim për të arrit një nivel që komunikoj lirë shumë me njerëzi që jetojnë atje. Ka pasur momente të kësaj periudhe të cilat të kanë thyer nga pak, që ke menduar që do të le me kaqë? Ka pasur? Nuk ka pas momente që me kanë thyer. Kom qenë shumë e përkushtuar që ta mësoj gjuhën. Nuk kom pa pengisa, kom pa vetë mundësi. Sepse e kuptova që Suedia është vendi mundësive dhe pengisa as pak nuk kom pa. E vetë mja gja është që kom pa pengisa një pauzë që e kom pa kur isha me vajzën time në shpe edhe mungoj ke kontakti me gjuhën suedeze. Aty pak e pata një ngecje gjuhës, mirë po ajo u kompenzua në aspektin prindror, kështu që në atë kohë të ju përkushtova vajzës, edhe në atë kohë fillova të foli gjuhën suedeze me vajzën time, do të thotë e ushtrojsha unë gjuhën suedeze me vajzën time, derisa unë është dashtë të flasë në gjuhën shqipe me të. Anila Hyka, që jeton e punon në Francë, madje është drejtore projektesh në France Telecom, ka këtë mendim për grua në Shqipëri. Gruaja shqiptare, duhet të them që është edhe pak e fragmentuar, domethënë, me ato që lexojmë se çfarë ndodhin për ditë, do thotë që përsëri ne kemi një shoqëri që me gjithë përpjekjet gruaja vazhdon të jetë simbol i nështrimit dhe i pronës. Gjë që kjo në Francë? Gjë që në Francë nuk ekziston, në kuptimin nuk ekziston. Apo në rrethet tuaja nuk ekziston, se mos ndoshta edhe atje. Edhe atje ka probleme, sepse ka edhe Franca është shumë e diversifikuar, domethënë ka diversity, domethënë ka një popullsi që përveç, domethënë franceze, ka edhe një popullsi që kanë migruar, domethënë sidomos nga vendet arabe apo vendet që kanë qenë dikur koloni e Francës, që kanë pas prioritet. Dhe ata kanë kulturat e tyre, domethënë nuk është. Megjithëse Franca flitet për shumë ngurtësi sa i përket. Jo, në Francë pjesa, domethënë e që nga libanezët ka plot, dhe në punë tek unë kam shumë kolegë që vijnë nga Tunizia. Tunizia këtë rradh po sepse ka shkollat shumë të mira në IT, domethënë futen, domethënë dhe nuk e kanë problem këtë pjesën e ardhjes, po kanë dhe prioritet ata, kanë një farë favorizmi në sensin që kanë pas strukturat e administratë franceze, qoftë ata që kanë qenë koloni, qoftë edhe ata që kanë qenë protektorat, si që është Maroko. Kështu që domethënë nuk është se edhe në Francë nuk ekziston, por po të kthehemi domethënë në Shqipërisë, në Shqipëri ke kontrastin e një emancipimi
që u trashgua me forcë ndoshta edhe nga sistemi i vjetër që na dha mundësinë domethënë të pothuajse në kushte të barabarta, kishte fokus barazin. Ke edhe kontrastin tjetër të popullsisë nëpër fshatra apo zonat e thella, gjë që tani fenomeni ne themi pse ka ndodhur tani në bazë të 90-të sepse pati një lëvizje demografike të fshatrave dhe të zbuluan karakterin e vërtet ose fenomenet e ndryshme shoqërore që erdhën dhe u sollën në rrethet e, si më thënë, si Tirana, Durrës apo qytetet kryesore. Ka shumë për të bërë dhe ka hapa për të bërë, po, sa duash. Domethënë, kjo është pastaj detyra e femrave në përgjithësi, ose grave e organizatave të ndryshme që janë këtu, që mos të merren vetëm me seanca ose po them seminare në Tiranë, por unë do të sugjeroja, do ta kisha kështu një sugjerim të fortë që kur ta bësh seminarin tjetër, mos e bësh në Tiranë, po të shkosh ta bësh aty në atë zonat ku ka probleme. Që ta ndjesh ta mama të, nëse duam të jemi të japim mesazhe të forta dhe nuk e di se sa ka vazhdimsi, do të thënë ndjekje këto këtyre se bëhen seminare, bëhen po bëhen seminare, kush mëson? Son ata që janë pothuajse të emancipuar. Problemi është që duhet të ketë të tjerë. Ndërsa e pyesim Ilda Marën se a është optimiste për të ardhmen e grave, ajo ka një përgjigje origjinale. Jeni optimiste për të ardhmen e një gruaje? Çdo grua ka atë fuqinë e brendshme të saj, domethënë. Ardhmja e çdo gruaje varet nga vetë ajo, çdo një, jo vetëm nga gruaja, po nga çdo njeri, domethënë çdo njeri ka atë unin e vet brenda që është ai që i drejton edhe ardhmja jote në një farë mënyrë është ka fat, sigurisht ka fat brenda, janë pak fataliste në idenë që janë nga njëherë ca gjëra të shkruara edhe duam s'duam ne gjindemi përballë tyreve, nga njëherë i ndjekim, në mos jo do të luftojmë edhe të ndryshojmë kursin, për shumë vështirë për të ndryshuar kursin e jetës, po unë besoj që çdo gjë varet vet nga gruaja, që ky është optimizmi, domethënë nëse ti ke optimizëm, gjërat e tua do të shkojnë si ti ke dëshirë ti bësh. Barbara Taylor Bradford ka në qendër të librit të saj Një grua e vërtet, një nga gratë më të fuqishme të botës, Emma Hart, e cila dikur kishte qenë vetëm se një shtëpiake e thjeshtë. Duke e shfrytzuar dhuntitë e saj përtej të zakonshmes të inteligjencës dhe sipërmarrjes, ajo arriti përmes një lufte të paepur dhe sakrificave të pafund të krijonte një perandori financiare, megjithëse e gjitha kjo nuk i dhuroi lumturinë. Në mbyllje të librit, Emës i drejtohet një pyetje e fuqishme nga miku i saj. Emma, mos ndoshta ke zbuluar gjatë rrugës tënde të jashtëzakonshme drejt pushtetit dhe pasurisë, ndonjë të fshehtë, të cilën duhet ta ndash me një mik të vjetër e të dashur? Po, i përgjigjet Emma Hart, një nga gratë më të fuqishme të botës. Mendoj se e kam zbuluar të fshehtën e jetës. Të luftosh. Vetëm të luftosh. Miqtë të Radio Tiranës, ishte emisioni unë i parë për 2021-in. Unë Kozeta Hoxha, bashkë me operatorin e zërit Redi Kristo, jurojmë një vit të mbarë, plot shëndet e shumë gëzime. Mirë dëgjofshim të premten tjetër, ora 12:05, këtu në Radio Tirana. Jam grua. Statusi politik, social, ekonomik dhe kulturor i gruas shqiptare. Jam grua. Përvoja integruese, balanca sociale dhe gjinore. Jam grua.